Jam grua. Fundjava vjen me dy premiera në teatr. Pazë është faqja që do të ngjitet në skenën e Art Turbinës, e cila pasqyron udhëtimin tronditës dhe plot humor në psikikën femërore. Vishta fatun e vjetër atje dhe menjëherë me regji të Claudia Piroli dhe interpretimin e aktoreve Enisa Hysa dhe Vlera Pylla, vepra shpreh konfliktin që ekziston brenda kokës së një gruaje moderne, shtytja dhe tërheqja, e kaluara dhe e tashmja, përparimi dhe regresioni. Doja t'i jepja çdo kujdo që është i pazhëshëm. Mendoj që ne gratë, femrat këtu në vendin ton janë të pazhëshëm. Si ajo gruaja që jeton në periferi, si ajo gruaja që jeton këtu në Tiranë, secila është e pazhëshme në rrethana të ndryshme dhe nuk dëgjohet. Kështu që unë mendoj që kjo shfaqje përveç gjithave ka dhe një mision. Që me leximin e parë tekstit unë nuk mund të thoja jo, sepse besoj që çdo grua që lexon këtë tekst e gjen veten, edhe e gjen veten në ditët moderne, ku një grua moderne ka konfliktin e brendshëm shumë të fortë, edhe këtë konflikt luajmë edhe unë edhe Eni, që luajmë të njëjtin personazh në gjysmat e saj, besoj. Duet për solo është një tjetër premier e cila dhe të shfaqet në salën Tonin Harapi të liceut artistik si realizimi teatrit shëtitës Qajupi. Një dram që tregon jetën e një violinisteje që në duke është realizuar me jetën e saj, por detyrohet të rivlerësoj atë kur goditet nga një tragedi e paparashikuar. Në interpretimin e dy aktorve, Laura Nezha dhe Aler Çelo Aliaj, pjesa përcjell mesazhe të forta. Në momentin që personazhi goditet nga një sëmundje e papritur që shkatron karrierën e saj, kjo pastaj të bën që ta shohësh dhe të thellohesh edhe më shumë për të kuptuar se çfarë janë sfidat e forta që përballet njeriu në jetë, ato që nuk ja kishte pritur ndoshta mendja kurrë. Kjo gjuhë fuqishme e kësaj vepre të fuqishme flet për ca probleme që çdo njeri nga ne mund t'i has në një moment apo në një moment tjetër në jetë. Flet për ca udhkryqje që njeriut mund t'i ndodhin për rrethana të cilat nuk kanë lidhje me zgjedhjet e veta apo nuk kanë lidhje me atë që do ta quajmë fati apo vullneti hyjnor. Të dy premierat do të shfaqen për publikun në datat 9 dhe 10 prill.